Në dëshmin e saj ka dy momente që të regon për një substancë narkotike që asaj i kanë dhenë. E para herë që i kanë dhenë në substancë narkotike ka qenë kur ajo ka krye marrëdhënie seksuale me Artan Kaçorin. Dhe këtë substancë e ka pirë në një shishe apo në një ambalazh bravoje, si që të regon vajza. Dhe pikërisht e ka marrë me një herë sa po ka krye marrëdhënie seksuale në një me Artan Kaçorin. Dhe faktikisht ajo nuk ka qenë në gjendje ta përcaktoj nëse ishte droga apo ishte ndonjë substancë tjetër, por që ka treguar se pas pirjes apo pas konsumimit të kësaj lëndë, ajo ka filluar që t'i merreshin mend dhe të filloheshin që të ndiheshin në një gjendje jo normale, por në një gjendje euforie apo në një gjendje ekstaze. Ndërkohë që të njëjtën në ambalazh ajo e ka pirë edhe pas tre takimeve që ka pasur me Nick Lesin ose Nick Markun, që ka identifikuar vajza, pra me 44 vjeçarin, dhe ajo tregon që në këto dy momente e ka marrë këtë substancë të cilën ajo ka dyshuar se ka qenë drogë, por që nuk është përcaktuar ende, pasi është marrë kampione, më falni, urine, por edhe kampione gjaku për t'u nështuar verifikuar në laboratorik.